Tani, inkuizicion politik ndaj opozitës, është Sali Berisha, nën hetim, dhe që është sul skapi, a thua se është, që të temun ty, është Ilir Meta, që posulmohet nga skapi, është Fatmir Mediu, janë tre parti opozitare, që posulmohet nga skapi, me urdhër të Edi Ramës dhe Mergji, dhe është edhe një partiti dhe partia drejtë njëri që ka një të burgosur zëvëndësin e liderit, po ashtu politik. Pra, ky regjim po jep fakte dhe provat të qarta që do të qelë si parin e burgosjeve politike.